Policia Kosovës pas përfundimit të aksionit në Bajnsk pas tullmi që ndodhja të nga një grup terroristësh, a rritit të konfiskoj arsenal armësh, kurse Ministri Punëve të Brëndsh me Gjelal Zveçla, dekleroj se gjitha ermatim ka vlerë në rreth 5 milion eurove e deputeti Bek Berisha, tha se armatimi ka ardhë nga Sërbia duke shtuar se vlerë ati nuk e kapat e shifër. Nga erdi, erdi nga Sërbia. Ta është entuziasmi Ministri Zveçla, se me thyat e armatim, se sa kushton dhe nuk e di se sa kushton a mirë po kushton më shumë me lirë Nëse ka dalë për depove të ushtrisë të sërbisë dhe implikon direkt ushtrinë dhe institucionet e sigurisë, pas taj nuk ka rëndësi sepse u marrë papare, por qëllimi ka qenë dhe këtu involohet, ushtria në aktivitetet terroriste në Kosovë ka deklaruar a i.